mund të fitoj Dancing with the Stars. Don se pak dit në ndaj nga fillimi i Dancing with the Stars, por kasti duket se ka përfunduar, kështu që është momenti të shpallim bastë tona. Mes shumë konkurentësh, ato që na bëjnë të mendojmë se janë finalist në garë, për fitore do t'jenë Elona Duro dhe Megi Pojani. A i dini pse? Megi Pojani, një shpirt i lirë, e cila duket se në kërcimin e ka pikë të dobët, le të mos flasim për twerkun që e qanë. Në anën tjetër, Elona, ndonë se nuk e di marrëdhënien e saj me kërcimin, duket se ka shpirt luftarak, edhe do të hahet dhëmbë dhëmbë për këdo në këtë sfidë. Pra Megi dhe Elona në finale, shpirti garës në aksion. Le të presim, ju hidhni bastet tuaja ndërkohë.